Në Shqipëri, pretendenti i fronit mbretëror shqiptar Leka Zogu i parë ushtrua sot në një spital të Tiranës pas një arresti kardiak, bëri të ditur familja mbretërore. Leka Zogu, i cili vuante prej kohësh nga shqetësimet e rënda në zemër dhe në mushkëri, ishte shtruar në spital që prej 2 javësh. Sot me datë 30/9/2011 në orat 8:45 të mëngjesit, në repartin e terapisë intensive të klinikës së neurokirurgjisë, ka pushuar zemra e naktmadhis ti mretit Leka i parë. Pastrimi të tij në spital 2 javë më parë, gjendja shëndetësore u duk fillimisht se u stabilizua, por në fundjavën e shkuar përfaqësuesit e oborrit mbretëror duket si humbën shpresat dhe deklaruan se ajo tashmë ishte kritike. Në ndërim të tij, qeveria shpalli sot se dita e shtunë do të jetë ditë zie kombëtare. Kryeministri Sali Berisha, duke e cilësuar Leka Zogun si mbret të shqiptarëve, tha se ati do t'i rezervojë një ceremonial shtetëror me të gjitha nderë që i takojnë një mbreti jo në detyrë, shpjegoi ai. Sot është një ditë e veçantë, ditë tjetër, ditë në cilin shqiptarët humbën një nga personalitetet më të mëdha të historisë tyre politike. Antarët e qeverisë mbajtën edhe një minutë heshtje. I përjetshëm kujtimit të tij. Leka Zogu trashëgoi fronin mbretëror në vitin 1961 pas vdekjes së tatit Ahmet Zogu, i cili shpalli Shqipërinë monarki në vitin 1928. Përgjatë gjithë sundimit komunist në vend, ashtu si dhe mbretit Zog dhe trashëgimtarit të fronit, ju mohua rikthimin në atë. Leka Zogu do të haset në një surprizë të pakëndshme në vendin e tij, kur pas një jete të gjatë në mërgim, i larguar që kur kishte vetëm 2 ditë jetë në prill të 1939-s, ai shkeli për herë të parë në Tiranë në nëntor të 1993-shit me një vizitë të papritur kur ul në aeroportin e Rinasit me një avion privat. Qëndrimi i tij do të ishte shumë i shkurtër, rast 24 orë, pasi u detyrua nga autoritetet e atëshme të largohej, duke qenë se pasaporta e tij mbretërore nuk i njihej zyrtarisht. Ai do të rikthej në prill të 1997-s. Në Shqipërinë e trazuar të asaj kohe, pretendenti i fronit bëri një përpjekje të parë për të ringjallur dhe ushqyer idenë e monarkisë. Në ato momente ju afrua shumë pranë realizimit të ëndrrës së monarkisë, ku në referendumin e qeshorit aty viti problematik mori një mbështetje të madhe. Zyrtarisht referendumi për monarkinë fitoi mbi 33% të votave, por ai dhe mbështetësit e tij pretenduan për manipulim të rezultatit. Një protestë e organizuar në Tiranë, ku ai u pa të marshonte në bulevardi armatosur për krah mbështetësve të tij, u mbyll me vrasjen e një nga pjesëmarrësve në manifestim. Leka Zogu do të akuzohej për kryengritje të armatosur, pak ditë më pas ai do të largohej sërish nga vendi. Rikthimi i tij përfundimtar së bashku me familjen për të jetuar në Shqipëri do të bëjë 5 vite më vonë, në qershor të 2002-shit. Angazhimi i tij politik i asaj kohe ishte në përkraje të Partisë së Legalitetit, por pa mundur të përsëriste mbështetjen që siguroi në referendum. Partia e Legalitetit, e cila synon rikthimin e monarkisë, aktualisht nuk ka asnjë vend në parlament, por është e përfaqësuar në koalicionin qeveritar me postin e zëvendës ministrit të mbrojtjes. Megjithatë, kryeministri Sali Berisha bëri sot një deklaratë surprizë kur tha se çështja e monarkisë nuk mund të quhet e mbyllur. Referendumi u b në flak të rebelimit komunist dhe nuk mund të konsiderohet si një çështje e mbyllur. Për shkak të gjendjes shëndetësore, Leka Zogu i parë prej kohësh ishte tërhequr nga jeta publike dhe nga ajo politike aktive. Po ashtu dhe i biri i tij, princi Leka, i cili ka zëvendësuar të hatin në aktivitete të ndryshme publike, nuk është dalluar për një angazhim të dukshëm politik. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.